Analisti Ilir Demalia ka deklaruar se protesta e shtatkorrikut bëhet për të treguar Berisha forcën me naivët e vet. Sipas Demaliait, po të kishte opozitë të vërtet sot në Shqipëri nuk do të ishte Rama në këto kushte që është fare i qetë. Protesta e shtatkorrikut është Umbars Mali dhe Polli 1000. Kjo bëhet për të treguar Berisha forcën me naivët ose me mercenarët e vet, shpreh Demaliai. Sipas tij është mjerim kur një grup njerëzish duan të rikthejnë në pushtet Sali Berishën, një deputet i shpallur non grata nga SBA-t. Sipas tij, kjo ndodh sepse ne nuk kemi media të lirë, nuk ka shoqëri civile, nuk ka ndërgjegje kombëtare dhe nuk ka dinjitet. Po të kishte opozitë të vërtet sot në Shqipëri, nuk do të ishte Rama në këto kushte që është fare i qetë dhe i ka lënë Spiropalin. Merret Spiropali me to ose Ballën. Këta të dy nuk merret fare me to. Është fare i qetë sepse Rama jeton në një situatë shumë të favorshme për të, por jo të favorshme për shqiptarët. Ai në aspektin ndërkombëtar mbështetet se ndërkombëtarët e shohin gjendjen e opozitës në Shqipëri. Nëse do të bëjmë një rotacion siç thot Nietzsche për të nxjerrë njërën këmbë në një kohë që zhytesh me dy këmbët siç kemi bërë këto 30 vjet, atëherë thot Lëre. Dhe kjo është gjendja. Nuk mund të vijë si një alternativë me këtë njerëz që është sot, me një njerëz që është i damkosur nga SBA-t si Sali Berisha. Të sjellim pra Berishën. A e kuptoni sa gjendje e mirë është kjo për një popull, tha Demaliai në një intervistë televizive. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.